Pak dit pas mbajtjes së zgjedhjeve, rektorët fitues shpalosin platformat e tyre. Në Shkodër, i zgjedhur me 51.8% të votave, Adem Bekteshi, rektori i ri Universitetit Luj Gurakuqi, vjen në këtë post pas një përvojës si dekani Fakultetit të Shkencave të Natyrës, i diplomuar në Universitetin e Tiranës, për kimi industriale, premton si hap të parë, hapjen në universitetit. Unë kam thënë që programi im elektoral, i cili është përmbledhur në pika, është një kontrat sociale me gjithë pedagogët dhe me gjithë universitetin. Edhe në luftën ndaj korrupsionit në radhët e arsimit të lartë ka një objektiv. Pedagogëve do i kërkohet ose do i krijohet një motivim i përshtatshëm, në mënyrë që ai të ketë dëshirë me punu dhe të punojë me cilësi. Pedagogët do motivohen deri në maksimumin që lejon ligji. E dyta është që ne do fillojmë studentët, veçanërisht studentët e elitave, t'i përfshim në punët tona shkencore. Pedagogët dhe studentët do fillojnë të punojnë bashkë. Në Gjirokastër, profesor Bektash Mema, i cili u zgjodh rektor me 75.57% të votave, thotë se puna e tij në 4 vitet e ardhshme do përqendrohet tek studentët dhe ringritja e institucionit arsimit të lartë. Vëmendja parësore do të fokusohet tek çështja e statusit të universitetit. Si pas ligjit, universitetit duhet ketë 3 fakultete, aktualisht ne kemi 2 të tila, por kemi lobuar me Ministrinë e Arsimit, edhe me qeverinë, që së shpeti do të hape dhe një fakultetit 3 fakultetit ekonomik. Problem tjetër emergjent do tjetë shështja e cilësisë. Në Vlorë, ku nuk pati gartë të mirë fillt, për rektor të Universitetit Ismail Qemali, pas i rektori por së zgjedhur Roland Zisi, ishte kandidature vetme, premtohet si një vëmendje veçantë i kushtohet kërkimit shkencor. Duhet të marrë fund handikapi që studentët shpesh janë më të azhurnuar se pedagogët, thotë Zisi. Unë mendoj se universiteti nuk mund të jetë një universitet aktiv, bashkohor, cilësor dhe konkurent, nëse nuk ofron një kërkim shkencor i cili të jetë i matshëm dhe të ketë impakt në jetën shoqërore të rajonit, në jetën ekonomike, kulturore, artistike. Zgjedhjet mes akademikëve u karakterizuan nga një gara ashpër, pasi për herë të parë drejtuesit e universiteteve do të menaxhojnë vetë fondet.